Diploma, doktor. Mirë se erdhe, Rovena. Mirë se ju gjeta. Kënaqësi që erdhe në ordinancën tëmë. Më fal edhe një pyetje. A ka ndodhur puthja e parë çfarë ditë? E di kur ka ndodhur puthja e parë. Po jo se di. Kur I kisha 12 vjeç, ngjyrën atje kanë bë pak si roz, pink. Kurse këte kanë të kushe. Po normal, se na dashuroj më shumë. Kushe akoma. Moshkujt. Dashuria që ka barazë me seksin, domethënë. Komplimentin më banal që tu ka bë. Lop. Po çfarë burish? Pa pa pa, pardje isha. Pi, njëri, po dashur ke. Jo, tash me bilbyla. Me bilbyla. Edhe mrena, makina dhe kryt jashtë. Njëjtin sen, edhe ne, briskun e berberit, ti kesh edhe thu rrofsh berberit. Jo, rrofsh, pitha I kanë, nejse. Qysh, more, pse po rrenë dojtë? Kiq s'ka lidhje me mashkuj, se kjo nuk ka feministe, kështë në jena maskilista. Kam bler një ditë diçka që ishte 5 euro. Dhe ishte ashe bukur, ashe mirë më rrinkë. Po të brendshmet, a du të me kanë firmatove që të rrinë mirë? Por me rrit hunën, bën me rrit mashkuj. Për në me po. Për me zvoglu, o. Aha. O, tipi. Qëfar mendimi ke për... Ti se ke mandim duke që po flasim këtu. Jo, hip-hopi momentalisht, hip-hopi është një... Spo du me e shakrej. Nëse shaj, shaj e vëgjyse. Jo, jo, spo e shaj gjitha tekstet. Spo dhem, ka tekste që janë special të fol, me fjal, ato e mbulojnë se flasin anglisht. Njërëzit me dhe me kësë kuptojnë anglishtën, hi, hi.